5 euro. Po mendoj për mua, për shembull, Albulena Haxhiu ka kreditu. Atën edhe pse s'kam ndonjë respekt për to si ministre, po mendoj po faktin që ajo del mbron liderin si femër, ashtu për mua u tregue sepse aty kishte edhe shumë ministra të tjerë. Po ishte vetëm Albulena, Hekuran Murati edhe Besnik Bislimi. Jo, edhe ministri i mbrojtjes, ish ministri i mbrojtjes, Armand Mehaj nga Deçani. Po, ndoshta, po mendoj po që del me mbrojt. Kështu që kjo për mua tregon po mendoj një fistikrizë, nuk do të dashën me sulmue. Vetëm fash mos Albina? Ja, nuk do të dashën me. Jo, nuk ka qenë. Jo, nuk ka qenë. Po, por parasysh, nuk e kompon se po është një tendencë me Sulmuk kryeminist. Por parasysh, ata treguan veten para ministrave të tjerë, domethënë, edhe kështu që do të thotë ty të ka befasuar Albulena Haxhiu në gjithë këtë mes. Çollakun e ka befasuar jo, dhe Hekuran Murati, për shembull, edhe Albulena si zonjë. Edhe Besnik Bislimi që domethënë se shikoti kur marr pjesë në një përleshje fizike ti e rrezikon autoritetin ton para se mu denu. Për shkakun për mua me të po studentat e tua. Luani shqiptarisë nuk ka nevojë për mbrojtje. Dëgjoj. Për mua kush është Luani shqiptarisë çollak? Zoti Kurti. Kush? Kush është epiteti i Kurti? Zoti Kurti. Pse kush i thot Luani shqiptarisë? Ki rrjete sociale, më falë zoti Sadik. Le se smerë kush të imi me ato. Dëgjoj. Që që a thotë Nezi, smerë... Po Nezi dhe fake news-a nga ka citu që të në studi, po shka me botë ashtë. Ata shka me botë, Nezi. Ama sot e ka po. Ashtë dhe ty të dhamë që bojmë pakaj dojnë. Po jo, po kjo ndodhë, që lakë ndodhë se... Po anë i dhe shumë mirë, ta shumë nga kemë drejtë, ato me mëtë në rjetë sociale mi përdojrë të. Po, është... Ajo, ku e kishte... Ku reflekton të Albin Kurti Luanin poshtë, nuj, këtë e ke fjarë? Jo, se di, se kam parë. Po, zoti Smaju, urdhëro, përmbyllë. Po po mendoj më të mërshme për shembull më kostot lart për shembull për Besnik Bislimin ka që e shohin studentët aty se sa mundet me marr burga dënim. Okej. Okay. Sikur për mua për shembull gjëja e cila më ka bë ka shpëtu, ndoshta po mendoj për pjesë milisekunde pa ro grush glaukonjufcës ka qenë fakti që ky është momenti. Ka shku ndër mend atë që është dalë nesër para studentëve. Ballavaçimin që i kishe patur në Info Magazin. Po, në Info Magazin. Kjo ka qenë para një 7-8 vjetëve, ma shumë. 7-8 vjetëve. Po, jo, ka ma shumë. Ma shumë se 7-8 vjetë. 10 vjetë, po. Për qëndrimet, do më thonë, cilat tash ai ka këthy dhe është bo plëtsisht me... Ke qeni gacem ta grushtosh, leu ko njëse. Po, ka qenë se... Keni qenë shumë për kështu. Po, po, ka qenë situata, do më thonë, kur... Ai ka argumentu që për flamurin Kuqezin njerëzit kanë dhënë jetën, kanë shkuar në burg, edhe për flamurin Verdhë Kaltër nuk është ngushtë kërkush, as nuk sakrifikon kërkush. Dhe atëherë më ka ardhur mua me një shok grosh, unë me gjuhë për tokë edhe me i thonë që çka më gjeni me bo. Po do bëhesh më lajm se më lajm Zeka. Ta garantoj atë. Mirë po, edhe besoj kjo do bëhet lajm edhe për edhe nga jo, jo, po, gjithandaj. Kjo ka qenë një, domethënë një milisekond aty ka shpëtu pa u bëhu. A kryva punën diçka që të ndala? Apo jo, s'u ndalë ti se arrita më ndal veten më përpara, po mendoj, po ky ka qenë se s'po kujtoj atë momentin tamam, po. Jo, jo, ti ke qenë nëpërmjet na kishë. Jo, po për herë të parë duke e folur publikisht, ne kemi diskutuar privatisht, po. Se kjo ka qenë. Përndryshe